Kulla e Sahatit të Tiranës dhe muzeu i brëndshëm i saj janë tashmë gati për të vizituar nga turistët vendas dhe të huaj. Bashkia e Tiranës dhe Ministria e Kulturës me mbështetjen e ambasadës amerikane dhe dhomës kombëtare të tregtis kanë bërë të mundur restaurimin e saj. Sahati do jetë këtu edhe kur mos jemi ne. Dhe besoj që është një nga ato gjërat që na jep një ndjesi të vjushmërisë gjërave. Po sigurisht është një monument ndryshimi. Është një monument i cili është bërë më i përsosur teksa ka ndryshuar. Është simbol fantastik i cili përshkruan se çfarë është në vetvete Tirana. Ministrja e Kulturës Mirela Kumbaro theksoi se monumenti përveç vlerave historike është edhe dëshmi e trashëgimisë sonë kulturore. Bashkia e Tiranës bëri një ndërhyrje restauruese të kësaj kulle, e cila në fakt nuk u mirëmbajt në vitet në vijim dhe bëri që ne bashkë me Erionin ta gjenim të domosdoshme një ndërhyrje të tillë për ta sjellë atë dhe shumë mirë që stafetën ta merrni, po jo vetëm për ta lënë në rënje të lirë, po për ta mirëmbajtur. Kulla e Sahatit tashmë do të jetë e hapur edhe për publikun. E vizitorët mund ngjiten nëpër 90 shkallët e saj në formë spiraleje, në një lartësi prej 35 metrash për të soditur qendrën e kryeqytetit nga një tjetër kënd.